Të riadhësuarit të cilët futen në Shqipëri përmes pikës kufitare të Hanit të Hotit dhe atë të Muriqanit, karantinohen për 14 ditë në konviktin e Universitetit të Shkodrës Luiz Gurakuqi, ndryshe nga shtetasit shqiptar të cilët futen nga pika doganore të tjera të cilët karantinohen në hotele. Ai bën apel shtetit që të gjejë një zgjidhje, sepse sipas tij, në fillim kur është nisur nga Franca në drejtim të Shkodrës, i kanë deklaruar se ai do të qëndrojë në karantinë, por në banesën e tij në Shkodër. Familja Shabanaj nga Shkodra, e cila është kthyer nga Franca, ka denoncuar përmes kamerës Report Televizion kushtet skandaloze të konviktit, ku mungon edhe uji. Mirsad Shabanaj shprehet se nuk është njoftuar në dogan për vendin se ku do të karantinohej, por thjesht ka firmosur një dokument. Për shkak të kushteve, Mirsadi thot se është detyruar që bashkë me bashkëshorten dhe dy fëmijët e tij të kalojë natën në makinë. Atëherë mbrëm, rreth orës 7-8 të darkës, kanë ardhur në Hanë të Hotit. Atë nuk na është dhënë asnjë lloj informacioni se ku duhet të shkojmë, se çka kushte ka këtu. Thjesht na kanë thënë me firmosi letër, rregullohen gjërat ku shkojnë atje, pyetni atje. Kur kanë ardhur këtu na kanë thënë që kjo letër që keni firmos është për vendin këtu. Ku do të qëndroni? Këto kushtet nuk ka absolutisht për fëmijë shumë të prapë, krejt pa pranueshme. Ujë nuk kena gjetë mram, që është martën jam lutim me fëmijë se vi prej mbrest Francë, është shumë larkë, 3.000 km. Nuk kam kenë jashtë atje, as nuk kam metë në rrugë, as nuk kam shku për halë. Nuk ka prunë që kush pa nejnë për mund se ku, nuk kuptej pëse urni asaj nuk zbatohet. Ose mu pëse ma shdanë konfirmim që nuk dhe të rri këto. Fëmijët kanë fjetë mërën pëgënë, sepse mërën në konvikt nuk kanë ku me fjetë, nuk ka asë një loj kushtit. Një kërë bashkë hekrit, me një dyshek kohës, shkurë s'ka asë një kushtë. Mirsad Shabanaj thotë se është i gatshëm të paguaj hotelin ose të vetë karantinohet në shtëpinë e tyre, ku jeton me gruan dhe dy fëmijët. Ram, kur kam marrë në Hanin e Hotit, nëse do më kishin thanë me pagu një hotel, jo 14 euro nata, por 140 euro nata, lek do i kisha marrë bërgj, ose këtë makinën që po flejmë makinë do i kisha shqit me gjysë shvimit, edhe fmit nuk do i kisha lanë këto kushte që në kam prunë. E tash nuk do pagu i as hotel, asës një gjahë, unësohën të odo flejmë komisariat, ose në shpiteme. Të riadhësuarit vazhdimisht kanë shfaqur kërkesa që të vetë karantinohen në shtëpitë e tyre, por ministri Balluku ka shpjeguar se kjo është e pamundur pasi nuk arrihet që të kontrollohen të gjithë, duke u kthyer kështu në vatra të rrezikshme për përhapjen e COVID-19.